Ka ngaluar plot 5 vite nga dita kur ajo nisi të këndojë dhe që nga ajo kohë për Adea Sadikun, 11 vjeçare nga qyteti I Prishtinës, ka ndryshuar shumë gjëra. Tashmë ajo përveç se di të interpretojë, di edhe ti bjer pianos, madje di që ta shoqëroi këngën me tingujt që lëshon një gotë. Me një cup song do të vi sonte në Tusik e Valës duke u kthyer kështu në shqiptaren e parë që e shpërfaq këtë talent përpara një publiku të gjerë, Adea Sadiku. I got my ticket for the long way round to buy the whiskey for the way. And I should wear like some sweet company. And I'm leaving tomorrow. What do you say? When I'm gone, when I'm gone, you gonna miss me when I'm gone. You gonna miss me by my walk, you gonna miss me by my dog, you gonna miss me when I'm gone. I got my ticket for the long way round. Don't want the prettiest of youths. He got moms, he's got webbers, he's got size giving shoulder bands and fatter. We prettier with you. What I'm going, what I'm going. You're gonna miss me when I'm going. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm going. Bravo! Yeah. Bravo! Bravo! Wow!